Вечерний номер 7, до важливих башт. Фігур! Контрол! Ар! Кюз на дозі тебе дозіс. Перфект, благой. Команда рада взяв! Për një javë jam pjesë e Akademisë Sigurisë. Kam filluar të ndjek ëndrrën time, pasi kam dashur për shumë vite shtem pjesë e policisë së shtetit dhe jam shumë i kënaqur që jam pjesë në Akademinë e Sigurisë. Gjithçka në akademi janë më shumë se nga që kisha pritur. Mësimdhënia është një cilësi të lartë, kemi instruktorë cilët na gjojnë, na mbështesin, kemi vende për të kaluar kohën e lirë dhe gjithçka është në perfeksion.